Ai është gjithashtu një biznesmen shumë i suksesshëm në shtetin holandez. Festim Lato, djali Çam që po jep çamve atë që i ka munguar dhe torturuar prej kohësh, në Holland drejton një kompani distributore të lubrifikantëve me një shtrirje në shumë shtete europiane. Preferoj që këtë eksperiencë të ti, duke rrëfyer mbi këtë aktivitet të madh, ta ndaj me drejtorin e informacionit të televizionit 6 plus 1 Vlorë Albert Deliaj, të cilit i tregoj nga afër ambientet e firmës, ato mjetet me cilat bëhet transporti i vajt, duke prezantuar gjithashtu dhe me punonjësit të mëtej. Ai ndihet krenar po ashtu që biznesi i vet ka ecur i mbarë dhe i suksesshëm. Këtu jemi në Nijmegen, është një qytet kufi me Gjermaninë, ku quhet Nijmegen dhe është pothuajse 60 km larg Amsterdamit. Këtu unë kam një biznesin tim ku jam distributor vaj në Hollandë dhe kam punuar kaq kohë me vajin Eurol. Pas 11 vjetëve e kam gati një vit që kam marrë përfaqësinë e vajit në 26 shtete, ku të cilat aty ku përfshihet edhe Shqipëria, po nuk e kam shtrir aktivitetin tim në Shqipëri për shumë arsye, të mia personale ashtu edhe çështje kohe. Kam 125 kamiona që janë sot këtu. Transportin e bëjnë shoferat e mi. Kështu që ju si që shikoni dhe vetë, këtu janë ambientet e zyrave të mija, ku janë të gjithë, këtu janë menagerat që e menagjojnë punën, transportin e gjithë, sepse unë punë edhe... është qëndra. Po, këtu është qëndra. Pastaj kam edhe një firmë tjetër e cila ka makineri bujësore, e makineri bujësore duke njësur që nga makinerit traktora, po edhe makinerit e industrisë të rëndë, skrepa e buldoziera, qa është në lidhje me ndërtimtarin teknologjine e ndërtimtarisë. Kështë e jemë e vinit, është një luanesh, është pontori e me këtu punër, të strëmë këtu bëjnë, më ndimon të më shumë. Ta njërës janë këtu, edhe hendër është i vlajnë. Henku, keni hem di, onë e opni? E bërë një të në Albanexin, dhe zekësi. Oj, harë, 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 harë. Ja, harë, kejmë handën harë. Këto e në magazinë, dhe me tëmë, këtu e në gjitha madhra që në vinë dhe i shpërndaj me përë. Këtu vim vaj i kategorë, edhe nga këtu pasaj i shpërndajmë në të firma që të zhdolloj malë, jo vetëm të vajt, po të shumë gjera. Lato mendon se çfarë do lloj biznesi, qofta i vogël, i mesëm apo i madh, duhet të udhëhiqet nga disa parime për ta mbajtur atë të qëndrueshëm dhe larg vështirësive. Nuk ka qenë lehtë për të drejtoj një biznes të ky, aq më tepër në Holland, por ja ka dalë dhe e ka bërë atë edhe më të fuqishëm.